Kryesia e Parlamentit Kosovës e dërgoi në qeverinë nismën për shfuqizimin e gjykatës posaçme, nismë kjo që ka sfiduar marrëdhëniet e Kosovës me komunitetin ndërkombëtar. Zyrtarët e Parlamentit thanë se ky është një veprim në pajtim me procedurat e trajtimit të nismave të tilla. Analistët ndërkaq tërheqin vërejtje se çuarja përpara e kësaj nisme dhe miratimi i mundshëm i saj do të kishte pasoja të rënda dhe tashmë të paralajmëruara për Kosovën. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Besim Abazi. Kryesia e Parlamentit të Kosovës vendosi të hënën që nismën për shfuqizimin e gjykatës së posaçme për krime lufte ta dërgojnë në qeverinë e Kosovës. Shefi i grupit parlamentar të lëvizjes vetë vendosi Glauko Njufc tha se topi është në dorën e qeverisë, ndërsa kryetari i parlamentit Kadri Beseli tha se ky është një veprim procedural. Kjo do të shkojë qeverisë të Republikës Kosovës, krejt tash topi është në dorën e qeverisë të Republikës Kosovës se çka mendon për shfuqizimin e dhomave të specializuara. Kemi vepruar në bazë rregullore, gjithçka çfarë është bërë është procedim në bazë rregullore të kuvendit. Iniciativa e 23 deputetëve për shfuqizimin e gjykatës speciale ju ka dërguar për mendim qeverisë. Kjo është tëra e cilën mund ta them, përndryshe qëndrimet politike i kemi, nuk ka pas nevojë askush del nga mbledhja e kuvendit. Është procedurale tërësisht. Mbledhja e kryesisë në cilën u diskutua nisma u braktis nga lidhja demokratike e Kosovës, kryetari i grupit parlamentar të Sicilisë Abdullah Hoti rritheksoi qëndrimin kundër kësaj nisme. Duke qenë se i vënë pikpyetje të gjitha marrëdhëniet që drejtas shteti i Kosovës ka ndërtuar me miqt më të fortë ndërkombëtar të botës demokratike, LDK është kundër kësaj iniciative dhe ne sot shumë lidhen e kryesisë, ta shohim tash shumica parlamentare se si do procedojnë lidhur me këtë çështje. Në dy raste kryesia e parlamentit nuk kishte korum për të vendosur rreth nismës së nënshkruar një muaj më parë nga 43 deputetë për shfuqizimin e ligjit për gjykatën e posaçme, e cila me emrin dhomat e specializuara do të trajtojë pretendimet për përfshirjen e ish-pjesëtarëve të ushtrisë fillimtare të Kosovës në krime të luftës dhe të pasluftës. Nisma nxiti reagime të ashpra të diplomacisë amerikane dhe evropiane. Ambasadori amerikan në Prishtinë Greg Dellovi paralajmëroi të mërkurën e kaluar se politikanët që mbështesin shfuqizimin e ligjit për gjykatën e posaçme do të përballen me pasoja të rënda. Kryeministri i Kosovës Ermush Hardin tha sot se ende nuk e di se si do të veprojë qeveria e tij, me që ende nuk ka marrë kërkesën zyrtare nga kryesia e parlamentit. Analisti Albert Krasniqi nga Instituti i Kosovës për Demokraci tha se qeveria ka 30 ditë afat që të jap mendimin e saj dhe ka mundësi të mos e bëj fare një gjë të tillë. Ideja për shfuqizimin e gjykatës pasoi në shkrim një peticion nga ana e organizatave të veteranëve të ish-ushtrisë fillimtare të Kosovës, me anë të cilit kërkohet nga parlamenti të ndryshohet dhe plotësohet ligji për gjykatën e posaçme, të cilin ata cilësojnë diskriminuese për Kosovën. Dhe duket që përpjekjet janë serioze, pra nuk është diçka që është bërë e pamenduar mirë, dhe përkundër disa deklarimeve të liderëve institucional se ka zbrapsë për kësaj iniciative, në fakt me veprimet e tyre del që është e kundërta, pra ka një interesim për ta shfuqizuar ligjin për gjykatën speciale, përkundër që kjo nuk e shfuqizon, pra nuk e shbën gjykatën speciale, mirë për gjithë tendenca është që kjo të pamundsohet në paraqitjen e akt akuzave, të cilat është planifikuar që ndodhin gjatë këtij viti. Analisti Krasniqi thotë se nisma është edhe në kundërshtim me kushtetutën, ndërsa pasojat e shfuqizimit të mundshëm të ligjit do të ishin shumë të vëdha. Përveç izolimit të Kosovës që tashmë na është bërë i qartë, dhe në një përgjigje që asnjëherë nuk i kemi parë prej ambasadave, cilat të veprojnë Kosovë dhe veçanërisht nga ambasada e Shtetit Bashkuara të Amerikës, pra një thikë mbas shpinës, pra përkundër premtimeve që ne i kemi dhënë që ju qëndrojmë mbrapa kësaj iniciative, tani po bëjmë veprime të kundërta me deklarimet tona dhe në aspektin e izolimit, pra të mëtejmë të Kosovës edhe ashtu si një shtet izoluar, në daljen e fondeve zhvillimore të ndryshme cilat janë në Kosovë, në ngrirjen e marrëdhënieve diplomatike e shumë veprime tjera të cilat këto shtete të fuqishme i kanë në dorë si mekanizma për ta ndëshkuar këtë klasë politike e cila merr veprime të pamatura dhe nuk lejon që drejtësia ndërkombëtare të vihet në vend. Në fillim të muajit gusht të vitit 2015, Parlamenti i Kosovës miratoi me shumicë votash ligjin për gjykatën e posaçme, e cila do të veprojë në Hagë me gjykatës së prokurorëve ndërkombëtar. Ideja për themelimin e gjykatës për krime lufte në Kosovë pasoi hetimet e pretendimeve të dërguarit të Këshillit të Evropës dik marti, raporti i cilit i paraqitur në Këshillin e Evropës 7 vjet më parë përmban akuzën ndaj ish-pjesëtarëve të ushtrisë fillimtare të Kosovës për rrëmbime, keqtrajtime, vrasje pagjyqje në disa raste, marrje me forcë organesh njerëzore dhe trafikim të tyre nga Shqipëria gjatë dhe pas luftës në Kosovë.
Hetimet rreth pretendimeve për krime lufte të kryer nga pjesëtarët e ushtrisë qytetare të Kosovës kishin nxitur reagime dhe protesta në Kosovë, ku pohohet se në këtë mënyrë po bëhet barazim me mizoritë e forcave serbe gjatë luftës së viteve 98-99. Zyrtarët perëndimor pohojnë se gjykata do të ndihmojë heqjen e rreve të zeza mbi Kosovën edhe do të vepronin në përputhje me ligjet e saj. Ajo, tha ambasadori amerikan javën e kaluar, do të trajtoj individet dhe nuk do të shikoj një popull, nuk do të shikoj luftën e asnjë ushtrie dhe të asnjë etnie. Për Zyrin e Amerikës, Besim Abazi.